Ardeno, prodhuesi më i madh i mobiljeve, karrigeve dhe koltuqeve në vend. Vetëm 2 km larg Tiranës, ekspozita Ardeno me 4 katet e saj ju jep mundësi të shkëlqyera dhe shumë llojshmëri për mobilimin dhe arredimin e çdo ambienti. Ardeno, teknologji e përparuar italiane dhe gjermane e përpunimit të drurit. Mundësi të pa numër të zgjedhjeje në çdo kohë, me cilësi dhe shërbim të garantuar. Ardeno, ne mendojmë për komoditetin tuaj. Luxi nuk është më një ëndër. Kompania ACG e sjell atë nëpërmjet një kompleksi ambientesh banimi dhe shërbimesh të ndërtuara me një koncept ultramodern. Fare pra liçeni të Pogradecit. Apartamente 2+1, 1+1 dhe garsoniere, të gjitha të pajisura me termoizolim, sistem ngrohje ftohje dhe me oxhak. Dyqane, kafe bare, restorante, parkim, park lojresh për fëmijë, pishinë e shumë të tjera. Çmime fantastike që fillojnë nga vetëm 23.000 euro për apartament. ACG, sjell luksin në jetën tuaj. Tjetër telenoveli litare për adoleshente të rinë në ekranin e Shiak Televizion, me protagonistë të telenovelës shumë të famshme Rebel The Way, si Pablo, Marisa, Manueli, Guido, Pilar, Marco e shumë të tjerë, çdo ditë në ekranin ton, duke përmbushur kështu dëshirën e të rinëve teleshikues të televizionit ton. Përsëritet produksioni Chris Morena Group në Shiak Televizion. E mbushur me dashuri dhe çmendurira, Floricienta është kthyer në një nga telenovelat më të ndjekura në Amerikën Latine, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spanjë, Hungari, Greqi, Ukrainë, Itali, Kosovë, si edhe në shumë vende të tjera evropiane, duke mbërthyer përpara ekranit të gjithë rebelët e botës. Tashmë ekskluzivisht edhe në Shiak Televizion, enklas për të rizgjuar rebelët shqiptar. Për të rinjtë rebel, Floricienta në Shiak Televizion dhe asgjë tjetër.